Ta shijojmë të gjithë bashk. Ta shijojmë gjithë? Ta shijojmë gjithë? Ne ta shijojmë ta shurin atyre, nuk ta shta provojmë. Ta shijojmë, ta ta marim energjin. Kenoj gjithë kundra dashuris, Gazi? Bravo, Meri, kjo ishte pytje. Nuk prononcon. E ti si del pra Merushin, kursa arrit, do të thot që se dus në përqe. Shumë. Ai që mundet të dashuroj, mund dashuroj, apo jo? Dashurin e ka dhënë Zoti. Ku shala aty është? Shala është tjetër kund. Shala, shale. Ti çka ke po të gripit? Jo. Ja, aty pa ajër gjumë. Shumë. Na? Më bazi, ha. La poste. Mungojnë të dhe. Shkreta. Ku vaj? Ku janë më ato? Ku ulin dëshina? Për që, vaj, pëse? Të mërzi tim duke. Shiko se unë nuk është ose... I ka në njëra të si shok, jo, si shok, jo. E kam gjithë? E kam gjithë. Bo, bo, këto punë a bete që mërzisim. Po që shok? Mërzitëm, pra, mërzitëm. A, dhe përse vrit me e. Një bie mirë ngrihen. Po do të ishte aty të pashun ty po fashun. Ti pe mu, un fash ty. O gaz. Grop më burr. E futi dhe atë në grop. Gjithë i djalë. Ale de ale, ba, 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 ba. Po përcë të rrim living në e shumë. Ka gjithë, ka gjithë të një kutë shenjë. Ose... Le zohet de ale. Ske gjithë. Ne e qitë në. Ata marrë në herë, ata marrë në herë. Ata marrë në herë. Mërë, mërë. Qa dhe tyre, vaj? Dhe tyre është kur bo... Kuq. Kur bo kom të re. Jo, o, o. Qa ka shumë zarkë? O, o. Ata që s'ke zi. Zarkë i kuqë e ka i kuqë. Ata që s'ke zi. Se, për të merë dhe i kuqë.